I rikërkojmë FSDKSH-s që në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, në dakordësi me koncesionarin, të ndryshojë kushtet e kontratës në drejtimet e. Po e them në mënyrë të përmbledhur? Okay. Përmes modaliteteve shtesë të arrihet masa e kontrolleve mbi të cilat është dakordsuar çmimi i këtij shërbimi. Nisur nga analiza e faktit që numri i analizave është larg pritshmërisë së numrit të kontraktuar, të shikoj mundësinë e eliminimit të tavanit të sipërm të fashëm së përfituesve të check-up. Të ndërmarë rregullime ligjore për të mundësuar zvogëlimin e efekteve negative, pagesa pa shërbim në këtë koncesion. Për rishikimin e pagesës të check-upit dhe eliminimin e kostove shtesë për buxhetin e shtetit për shkak të pagesës së shpenzimeve variabël që llogariten në rreth 400 lekë për check-upin pa TVSH për kontrollet e pakryera dhe pjesë e amendimit të jetë është desaktësimi i shërbimit të ofruar në këtë kontratë si një shërbim i përjashtuar nga tatimi mbi vlerën e shtuar. Në lidhje me këtë rekomandim, jemi drejtuar institucionit dhe në observacionet e drejtuara nga zonja Xhemali, drejtuar grupit të auditimit citohet. Përsa i përket këtyre rekomandimeve, sqarojmë se ritheksojmë se fondi zbaton kontratën koncesionare të lidhur nga Ministria e Shëndetësisë si autoritet kontraktor. Ndryshimet në kontratë mund të realizojmë vetëm me dakordsinë midis autoritetit kontraktor dhe koncesionarit. Fondi ka dërguar pranë autoritetit kontraktor shkresën me lëndë për zbatimin e rekomandimeve të kontrollit të lartë të shtetit. Në vijon në citimin, nga Ministria Shëndetësis janë ngritur grupet e punës dhe konkretisht me urdrin e datës 2.11.2018 për negocimin e kontratës koncesionare numër 3082/20, datë 7/2015, për paketën e shërbimit të kontrollit mjekësor bazë, grupet të cilat vazhdojnë punën për amendimin e kontratave koncesionare. Sa i përket trajtimit të shërbimit të kontrollit bazë si furnizim i përjashtuar, DPT si organ kompetent lidhur me këtë fushë në korrespondencën me fondin ka përcaktuar se bazuar në referencat ligjore, veprimtaria ekonomike e shoqërive koncesionare është e tatueshme me shkallën 20%. Deri në mbyllje të auditimit nuk na është ofruar një amendim kontrate. Pra, është realizuar apo nuk është realizuar rekomendimi në këndvështirje, do me thënë, si pas... Në proces zbatimi... Konkluzionet tua, ja. Konkluzionet tona, do me thënë, referuar se juve boni në... Si? Referuar observacionit drejtoresës së fondit. Jo, tuaj, nuk duat fondit, të tuaj. Si e keni konsideruar juve, të realizuar apo të paralizuar këtë? Në proces zbatimi, diri në momentin që nuk kemi një amendim të kontratës. Dhe pas pëtuar? Oke. Me gjitha të fondi, jam bërë përpikjet nga fondit. Po. Oke. Se ka tagër. Ndërkohë që është ngritur grupi i punës për negocimin e kontratës. Po. Bëhet fjalë për 2017 dhe nuk është amendu as tani i lirë që po mbyllet kontrata. Atëherë... Dakor, pra. Po ja kalon edhe Ministrisë Shëndetësisë edhe fondit KLSH-ja. Po pra gjithë institucioneve.